Shërbimi i keq i institucioneve publike ndaj qytetarëve është një prej shkaqeve që të rinë të ikin nga Maqedonia. Këtë e thot hulumtimi i Samet Shabanit nga organizata për hulumtim analitika. Ai ka anketuar 384 persona të cilët janë larguar nga vendi. 85% prej tyre janë shprehur se paknaësia e punës së institucioneve në vend ka ndikuar që ata të migrojnë. Është parë se rinia e migruar përgjithsisht nuk është e kënaqur me shërbimin që merr nga institucionet publike. Gjithë kjo edhe reflekton në gjendjen alarmante të administratës publike, e cila është kohët e fundit ka marrë jashtëzakonisht kritika edhe nga faktorët ndërkombëtar, se problemi kryesor është në politizimin e administratës publike, dhe gjithë kjo situatë, si që ka dhe më herët, ka ndikuar rinin dhe vazhdimisht e ndikon këtë fenomen të migrimit të rinve në suas të migrimit të trurit, si kur që dhjetë tek të rinë. Edhe studentët mendjen e kanë jashtë Maqedonisë. Si pas një hulumtimi tjetër në Universitetin Shën Kirili dhe Metodi, studentët janë të pak naqur pasi ata nuk shpërblejnë gjatë kryerës së praktikës. Hulumtuesja Dea Zrafos ka thotë se studentët nuk janë të motivuar që ta kryen praktikën studentore. Preporagjet se dhe ka fakultetet e treba po aktiv në i dëse... Rekomandimet janë se fakultetet duhet më aktiv të angazhohen për të përmirësuar aktet të brendshme të tyre, por edhe të motivojnë studentët që duhet të realizojnë praktikën studentore. Normal, ajo duhet të jetë mbështetur financiarisht. Në kuadrë të projekte ndërtimi i brezit të arshëm për lider të rinj, i mbështetur nga Forumi Arsimor Rinor dhe Instituti për Politikë Evropiane, është të bërë hulumtim edhe për papunësinë e të rinjëve. Në Maqedoni, shkalla e papunësisë të rinjëve është 48%, që paraqet dallim të lartë në krahasim me mesatarën e Evropë, e cila është 9.5%.